të Fazliun. Fazliu rasti mirë, rezultati barabart. Rezultati barabart, Astrid Fazliu i inkuadruar. Lunica tani Fazliu, për sëri kolë dhe njerë. Për sëri Astrid Fazliu të nderuar shikues. Êshtë pa mundur këj futbolishtë në për vetëm 2 minuta 2 herë. Dhe ja, se si tori të jetë zëvencimi qëlluar. Astrid Fazliu, Fazliu gjithnjë dhe gol, hat-trick i ti. Hat-trick i Astrid Fazliu, heroi i ndeshjes së sotme në debutimin e tij për Prishtinën. Në të gjitha klubet e shojmë edhe njëherë të ndërruar shikues. Vazhdon të jetë efikasitet 100% i këtij lojtari. 3 raste, 3 gola, madje edhe penaltin e fitoi. Sot e dani ishte kusht tjetër përveç Astrid Fazliut. Ishte kjo goli i 4 për Fazliut e transferuar nga Ferizaj. We'll be right back.